Pra nuk bën ashtu. Duhet domethënë me maturi. Elhamdulillah, domethënë e mesatarja. Mesatarja. Edhe shpesh që ta përmendi këto une, shpesh dikush flet fjalë, për shembull thot, e për shembull ki hoxha si ka të flas më butin për shembull. Da thëm edhe këtë, di? Buti, që për shembull, këta i thonë mesatare. A e për me dhe për shafi. Une, si va të regoj meselet, hanefi. E më kudoni. Po pse udhëzimet ati i marëm për arsye se ai prezenton një islam mesatar. Ai ati që është me dhebin hanefi për shembull, i thotë, ngellë atë, vazhdo, puno. E më kudoni. A dhe kur e prezenton islamin dhe krejt gjana. A dhe ati qëtër që është natë me dhebin qëtër, ati qëtër, e, por mëzboni qka, mëzboni nga tresa. A më kuptoni? A dhe pra, jo vetëm ke shembu ke, por në përgjësi islamin për shembu të kur e tregon, kësho e tregon. A dhe është mundu që në jetën e ti më të është më plak, por përsëri aktivitetet nuk i ndërpret. E në është mundu që në qka i nevojitet muslimonit, a i ka shkrujt libra, apo ndo një liber për atë lëmi. Qka i nevojit? E kje për shemëll, por ne nuk jemi ekstrema ta e sekundet, pëse du më te për në tashmo edhe bëjmë gjera që nuk bënë. Jo, ka shkrujt për shemëll, muslimonit e sotit i nevojitet të një edhe filozofin, ështëto? Për filozofi ka shkru. Kur ishte koha 3-40 vjetë për shembull për komunizmin, ka shkru i liber 400 faqe, për arsisht kritik dialektikës. Që ne nuk e dim që është dialektik. E para sa? Para 5-60 vjetë, jo 5, para 40 vite më tepër për shembull, e ka shkru i atë librin. Kur euforia më e madhe ka qenë për shembull për një gjë të tillë. Edhe si bën kritik, se nuk është dhe kjo të më thonë që duhet ndiqet kjo metodë. Po, islami duhet, asë një ajet s'ka përdojnë atë. Asë një ajet, edhe qysha sa, prej asaj kohë i ka sfidu të gjithë dietarët e botës që janë marë për shembull me dialektikë, me jaso, materializmin. Po, materializmin. I ka sfidu që ta kundështojnë. Ashtë përkëthej edhe kur në gjuhën frenge, frangisht e liber. E, në pëse, këto informata i duhen njëri u që jeton këtë kohë. Ta është të më thunë kazanë edhe pak ma pak, vetëm se janë ndesht. E, ka shkrujt për shemë për qytetërimin islam. Si të vinë dërit ajo që ku kemi qenë, dvim përsëri për qytetërimin islam. Edhe ka shkruajt normal për akiden, ka shkruajt për fik, ka shkruajt për pastrimin e vetës. Edhe si duke të më thënë me ketë dhe të përfundoje jetën, se mo me atë ka bo spjegimin e fjalëve të ata Allah se këndëriut. Frazat e ti ka spjegu, ato kretë jonë edhe inshallah edhe në mezhlis ajo do të vetëm se kërkon edhe prej meje që edhe unë të jem pak zbëdhën si duhet. Pak me u pastru ma mire, me u drejtu ma mire, dhe me... Normal, nuk mund të tregojsh për shemëll për ndë një gjendje që nuk e përjetonat. Keni parasysh. Çdo gjë do thonë që i nevojitet muslimonit, e ka shkruajt është mundu do thonë shkurt një verzion dhe më thonë që është mesatar islam i burimor nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të përshu, prandaj ne ja propozo i përkthejmë për shembull ato libra apo mundohemi për shembull të tregojmë ato udhëzimet ati, prandaj jo për diçka tjetër, se ne me qenë për shembull për atime që themi qorazi dhe njëri për shembull ashtu e ndjekim, atër duhet ne ma të ishim për atyre që të ndrëm me dhebin, ashtu? Se haj pakon,
s'ka lidhje. Ai për shembull kena bën bisedë që fetfat e ti, ai për shembull i tregon edhe në shafi, se atë me dhe për njete. Shafi, edhe ka thonë nuk ka problem, ju më i përktheni ato, dhe ti përkthesh ato që janë hanefi. Keni parasysh. Në më dhe ai nuk është për çrregullim. Edhe prandaj, mu, jo për diçka tjetër.